Ideja e vinë me Ali Berisha nuk ka asnjë njoll, unë mendoj që është i bën domë vetë. Këtë e tha që jo, jo këtë e tha që Shqipëria ja këto. Unë nuk e them. Ja bëj di pyetje, ja bëj di pyetje. Unë po bëj pyetjen e dytë. Në Partinë Demokratike, ja bëj edhe pyetjen e Berisha, ekziston kjo ideja që me dëmik. Unë nuk kam asnjë njoll. Artan, kjo është retorik për ti. Artan, kjo unë kuptoj argumentin e zotit Peka. Jo, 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 nuk kupton fare. Nuk e kupton. Ta marroj, ta marroj argumentin. Po çeta. Jo, nuk është sepse ti po bën fuqi politike. Po bën retorik për ti argumentin. Kur ke fuqi politike. Artan, ne demokratë. Edhe amerikanët vinë te ty. Dy parime. Këtë po thot. Jo, jo, unë po them gjë tjetër. Në demokraci ka dy parime. E la me emrin Sali Berisha. Mund t'i ketë gjitha mëkatet. Por, në qovë se ne vendosim si standart, që ku shpalët në ngrata, nga shobat, nuk ka drejt merët në politik, edhe në qovë se ka vota. Aqë më shumë pa prova, sepse të ke fundit prezumimi i fajsis dhe i pafajsis janë elementi i demokracis. Se ligjë është thelbësorja. Dhe në qovë se ne do pranonim këtë standart, kur në fakt kjo zëtëria ka bërë të që ka bukush, se të që është në gjyë sekretarën e shtetë do të dalë shlagurish, e ka mërë të guzim. A është kjo qovë se prejtë që ta mbaroj. Jo, në qovë se ne vendosim, në qovë se vendosim këtë standart, se Amerika është absolutisht alati jonë kryesor, për kraj interesat e saj, në qovë se ne vendosim standartin, se kësh palë në ngrada, shëbaja, ti kur politik të lirë në këtë vend, politik sovrane për interesin tënë, ti nuk mund të kesh. Se në të mbaroj, nesër, një lider politik nuk i shkon për shtatë, që dhe për gjë banale, shëbaz, e shpalë në ngrado, ne mbarojmë punë. Apo kjo e standart. Nuk ka politikë të vëzirë bashkë me të Amerikës, bile une një jam i shqetsum nëse ka një mendim tilë për se të bashkë me të Amerikës, e cila ndërhyjnë në njërë dëvrajsh, edhe atëherë kur politikant e caktum. Nuk ndërhyjnë në njërë të... Nuk ndërhyjnë në mjetë. Jo, është hera nështë e parë që ka ndërhyjë, po flasë në rajonin të. Oke, e shërë. Ja, se nuk më lanë me përfundu. Ja, nuk e shërë. E gutu, oke. Jo, në po gutë në mjaftu shumë. Mirë është. Po gutë në datë jetë ma te përfundu. Por si shpejt. Se sa unë. Tani Berisha, mendoj se tash po flasim për politikanin Berisha edhe për Partinë Demokratike të Shqipnisë. Kjo është e rëndësishme, do të thotë Berisha, nëse do të ketë sukses me partinë e tij për ta sjellë në qeveri. Unë mendoj që Sali Berisha është rikthyer në kryet Partisë Demokratike, jo për ta sjellë opozitën në pushtet, po për të punuar për pozicionin e tij, për ta kuruar pozicionin e tij, që nuk do të përfundoj karrierën politike me këtë epitet që ja kanë dhënë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe sa do mendoj që edhe nëse Berisha opozita fiton në zgjedhjet e ardhshme, kur do qofsh në ato edhe të parakoshme, siç po thot zoti Peka, edhe të rregullta pas përfundimit të mandatit të zotit Rama, mendoj që do po përsëritet ajo që ka qenë më herët me zotin Basha dhe Berisha, edhe nëse nuk do të jetë vetë në krye të qeverisë ardhshme të cilën do ta fitojë opozita, do ta ketë një delegum siç e kishte delegum zotin Basha, dhe kjo është dëmtimi i përparimit, i zhvillimit të opozitarizmit në... Qëfar më tha deri tashi? Po di Berisha vetë është dëmtim i përparimit.